sa po përfundova një takim me udhëhecit e organeve të drejtësisë republikës së Kosovës. Sundimi i ligjit ka qenë është dhe do të mbetet ndër prioritetet tona si institucionet e vendit, por edhe si shoqëri. Kemi shënuar progres të madh në këtë fush dhe vazhdojmë të punojmë edhe me fuqishëm në forcimin e sundimit e ligjit. Kjo ka një rëndësi të veçantë dhe imediate për çështjen e liberalizimit të vizave, por edhe aspiratat afatgjata për stabilitet të qëndrueshëm në vendin tonë. Vëmendje të veçantë në këtë takim është shkurtuar çështja e veteranëve. Është pikë në të cilën të gjithë tanime pajtohemi. Keqpërdorimet me listat e veteranëve duhet të jetojnë deri në fund. Dhe gjithë ata që kanë bërë keqpërdorimet do të ndiqen nga drejtësia. Në anën tjetër, ritheksoj edhe një herë dhe ftoj që të ndalen çdo presion apo kërcënim ndaj organeve të drejtësisë prej kujt do qoftë që do të vijë. Në të njëjtën kohë, ftoj të gjithë bartësit e institucioneve që të jenë të përgjithshëm në këtë drejtim. Me lejonin të theksoj se ata që kanë bërë keqpërdorime me listat kanë abuzuar me emrin, luftën dhe nderin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, nderin e luftëtarit të vërtet. Duhet të mbrojmë rendin e ligjin, duhet të mbrojmë shtetin, por duhet të mbrojmë edhe emrin e UÇK-s nga keqpërdorusit. Të nderuar përfaqësues të mediave, të gjithë e dinë se në listat zyrtare të veteranëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës nuk kanë qenë më tepër se 12.000 deri në 15.000. Gjithashtu, të ndëruar profesorë të medjave, kur flas për 12.000 deri në 15.000 luftëtarë që kanë qenë me armë në dorë dhe në uniform, duke vlerësuar dhe respektuar kontributin e secilit qytetar që për mua të gjithë pa dallim janë çlirimtarë të Kosovës për kontributin e tyre që e kanë dhënë në një formë a formën tjetër. Të ndëruar për fasus të medjave, gjithashtu desha të potencoj se gjatë kësa jave në Jerevan, Armeni, do të mbohet samiti frankofonis, ku do të marrin pjesë si për fasus të Republikës e Kosovës. Organizata frankofonis ka 5-4 antarë të plot, shtete dhe organizata ndërkombëtare. Kosovën e ka njohur 37 prej tyre, ndërsa ende nuk i ka njohur edhe 17 vende. Pjesëmarrës në summit do të jenë kryetarët e shteteve dhe qeverive, ministrat e shteteve anëtare. Kjo është një mundësi tjetër për të promovuar Kosovën në nivel ndërkombëtar, pasi është ndër summitet më të mëdha që mbahet. Është mundësi për të kërkuar një johje të reja, po edhe për të përcjellë mesazhin se Kosova është faktor stabiliteti dhe puna për paq të qëndrueshme në Kosovë dhe në rajon. Për shtetet e vogla si Kosova, pjesëmarrja në organizata ndërkombëtare të tilla është jetike. Të nderuar profesorë të medjave, edhe një herë sot, përshëndes vendimin e subjekteve politike të koalicionit për harmonizimin e qëndrimeve politike dhe hartimin e rezolutës së përbashkët për dialogun. Është shumë e rëndësishme për shtetin ton që të gjithë ne të jemi sa më unik dhe të bashkohemi në promovimin dhe mbrojtjen e interesave qytetare dhe shtetërore në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që do të vazhdojnë në Bruksel. Interesi shtetëror i Republikës së Kosovës duhet jetë gjithmonë mbi çdo interes, partijak, individual, grupor, populist apo elektoral.